Një term huazuar nga jo se çfarë ndodh në Angli apo në Britaninë e Madhe. Gjithsesi nuk është rasti i parë në Shqipëri dhe duket sikur këto fenomene të kultivimit të cannabis sativa apo lëndë narkotike në ambiente të mbyllura në banesa kanë shqetësuar dhe policinë e shtetit. Do të kemi mundësi që nëpërmjet detajeve diskutojmë se çfarë janë shtëpitë e bardh, si ato funksionojnë dhe gjithë këtë shqetësim policisë shtetit. Me mua në studio është bashkuar zoti Artan Rexhepi, ekspert kriminalist. Mirëdita, mirë se vjen. Faleminderit që jeni në studio. Mirë se gjeta, faleminderit për pjesën. Rastet po shtohen. Po, së pari, nuk e di çfarë janë eksaktësisht këto shtëpitë bari, se pjesa më e madhe është mësuar me kultivimin e kanabisit në zona malore, në terren të hapur. Po, shtëpitë bari është një lloj kanabisi që rritet më shpejt, ka gjatësi më të vogël. Është nuk e di se nga që shteti merë për njërë të vërtetës, dhe i kreohen kushte klimaterike artificiale. Me lampa, me ndryqim? O në përmjet lampa, ndoshtë edhe në përmjet kondicionimit, nuk e di, po ndryqimin e kanë të domosdoshëm. Të domosdoshëm. Kështu që kanë termoizolim të domosdoshëm, do më thënë, kanë dhe një veshje varako nga brënda, në mënyrë për të shmangur erën, këto janë... Që të mos dalë era, letimi jashtë banesës, e? Ndo shë edhe mos dhjetë dhe zhurma e punojnësve, kur janë në ambjente këshu që... Pra edhe ambjente i veshur... është i veshur, pa tjetër. Së do mos, kur dhe tjetë prana ambjenteve që aksesohet nga qytetarët, normalisht e ka termoizolimin të domosdoshëm, plus që e ka dhe për të mos humbur ngofje, se varet kur e kultivon, ose kultivon në... Në dimër, do më thonë, detyrimisht që duhet të vendosh termoizolimin sepse që të mos humbasë energjinë. Kjo është pak a shumë. Ne mund të themi, mund të ka një cikël të shkurtër dhe mbase kore 2 ose 3 herë dhe në këtë kuptim i rrit fitimet shumë. Problem kanë furnizimin me energji elektrike që për mendimin tim ky duhet të jetë, po të flasim më së më vonë, targeti që duhet godit, sepse aty ka disa raste. I fundit ishte në zonën ndroshjet, në Saran, në fakt, kur unë e kam parë, ishte një i nëndeshëm, e tjere tjere, besoj dhe ju një njërë nga mediat. Nuk e di, çfarë mund në thuash dhe, është vërtet shqetësim ose është një fenomen në rritje në vendin tonë? Ne momentalisht ndoshta po i numëroj me gishtat e dorës, por... Them se duhet jetë shumë më i madhë nësa janë kapur, duke përgëzuar kapjet, duhet ketë shumë raste, në basë edhe në qendër Tiranës. Unë, në fakt, të lidh me dhe e kam diskutuar edhe një studio tjetër, deklaratën që dha, bazë deklaratës që dha zoti Çuçi për, dhe më thënë, monitorimin me dronë. Po, Ministri Brendsh, po. Për të mos thu, që një modes jam nga persona që i kam lanqu dronë, dhe më thënë, sepse dronë i ndimonë sot teknologjia është në shërbim dhe me të shofë këtë drejtori i përgjishme e ka një qikëshu. Prioritet të punën e teknologjisë. I thoni që droni është diçka domethënë monitorimi i territorit nga ajri është diçka pozitive. Sa të lodhësh 100 policë, domethënë një xhiro për droni dhe ose monitoron edhe këto lidhen me avionet italiane që kanë kostet e veta, kanë dhe inercitë e veta dhe burgatitë e veta. Në moment që e ke dronin vet, domethënë vje vet personi që kështu që në momentin që u deklarua që të, kam përshtypjen se edhe më përpara, ndoshta kishin informacion, në momentin që u deklarua që do monitorohet ajri me dronat, direkt përmendimin tim u shfaq. Trafikantët kishin shpëtim në informim. Sepse ne normalisht, domethënë ne themi veprimtari kriminale, por ata e kanë biznes, domethënë. Në moment që nuk i fitojnë para ato, të gjeni mënyrë që të fitojnë para ato tjetër, pra na bën të mbyllura dronit del jashtë përdorimit. Kjo është domethënë edhe del në prioritet pasaj puna informative policisë, rendit të informatorëve, agentëve të krimeve që të raportojnë për këtë zbulueshmëri. Por investimi i këtyre personave që nga domethënë gjitha këto kushte është i madh, besoj, domethënë ata janë. Jo, kam përshtypjen se justifikon domethënë shumë, por nga që janë kështu, le të themi, duan investime maksimale ose pak më kut në shumicën e rasteve për mendimin tim abuzojnë me energjinë elektrike e vjedhin, le të themi, thonë, kështu që po edhe rasti ndroqit ishte me dy linja. Shiko, nëse energjia elektrike është me lidhje të rregullt, gati nuk e ata doon të trafikojnë drogë, por në kuptimin duhet të thosha ka normë të lartë konsumi. Ka normë të lartë. Pra edhe për trafikantët mund të jetë pa përballueshme? Jo, rrit goxha koston. Rrit goxha koston. Si bitcoinat edhe këto shtëpitë e barit, ashtu quhet, domethënë ambientet e kultivimit të lëndëve narkotike, tashashit kanë, le të themi, pothuaj të detyrueshme që të abuzojnë. Të kenë një linjë të abuzojnë. Mbase nuk kanë kryesisht këtë pjesën e fitimit, po mbase edhe kanë merak dhe mos ekspozimit, domethënë, sepse normalisht një faturë të nivelit 10.000 kW në muaj do të alarmonte këtë dotë. Dhe le të themi që policia duhet i ketë shumë target këto ndryshimet e kontratave, ndryshimet e saatëve, sepse kështu funksionon, domethënë, ndrohen saatët,
për para, vjen një person tjetër që lidh kontratën, mase për të shmang debite më pashme, mase debite më rashme, do më gjitho, që do mos ndryshimet në të njëtë ata bjende, do më thonë. Duhet i ketë shumë target dhe mjafton një komunikim këshu me qezin dhe ta që nuk them gjithë, sepse pjesë mund të ketë ndryshime për biznes normal, po që një burim është që aty pasaj bën seleksionimin e bën filtrimin dhe mund të kesh zbulueshmëri shumë të lartë. Kam përshtypjen që ka dhe në Tiranë, do më thonë, që në shumë ambiente. Ora, këtu duhet të pyesë, sepse këto që po i themi janë kapra, bën zbuluar në Ndroq, në Sarandë, në Korçë pak a shumë ishte një rast nëse mund të quhet tillë. Shpi bari dhe bitcoina ka masive, domethënë për mendim. Shpi bari dhe bitcoina ka masive. Ju thoni që ka dhe mund të ketë në qendër Tiranës. Atje ku sta pretendja? Si kërpulla janë kështu domethënë. Po. Le të themi kur që klima ftohtë për shembull, si një arsye, unë për fat jam dhe inxhinier elektrik, pavarësisht se jam ekspert në analiz domethënë. Filluan të plasin gabinet domethënë, edhe për shkak të ftohtit, por edhe për shkak të këtyre mbi ngarkesave domethënë. Urit ngarkesa e qytetarëve normal dhe moment, dhe më thënë, policia është mirë që të rekrutojë dhe specialistë fushës, sepse ka shumë mundësi që nga konsumi energjisë elektrike nuk ka nevojë fare për informator, dhe më thënë, mund të arinë në originën. Vetëm nga energjia mund të shkohet. Është një mundësi me probabilitet shumë të lartë. Por në thoni kanë shpërtyrë si kërpullë dhe ka shumë. Po, po, bitcoinat kanë kohë, në base kjo me i farë mënyre, sepse ka qenë gjithmona diskutushmëria e liqme e pa liqme. Po, exact. Pyet një punojnës e drejtësie me status dhe më ngriti supat. Edhe nuk më thosht as po as jo. Përmendimin tim është e paligjshme, por duhet edhe të dalin edhe me zëtë lartë të thonë, do më dhënë që ta dinë qytetarët. Do më bitcoini ka qenë këshu, është i ligjshëm, së është i ligjshëm, kurse për drogën kuptohet, ashashin, do më thënë e dinë që është i paligjshëm dhe normal, reagimi është shumë i lartë. Reagimi qytetarë besojnë nuk është i lartë, sepse ndoshta kanë frikë, ndoshta ka rënë besueshmëria, por që shteti i policia reagon, normal, nuk mund të tolerojë. Po, nëse ka, mund të ketë edhe në ambientet banuara dhe në zona, fqinjët, mund të kuptojnë do të diçka, do më thënë? Absolutisht, me kuptojnë edhe përshpërisin në përzëk që dhe mbasë edhe zgudzojnë, do më. Nivelli lartë i ndryqëshmërisë, një ambient 300, 400, 500 metra, marme qera, levizin 2-3 punonjës, do më thënë, janë levize që nuk justifikojnë, dhe themi logikën e biznesit, nuk janë gjërat vështira, thjeshtë ka shumë mundësi një kompromis, le të themi me inspektorin e arenës, inspektorin e krimit, ndoshta edhe me një shef komisariati, nuk... Do të thënë, nuk besoj se bëhet o një mbytje syri, o mërësi, ose që, le të themi, lidhje drejt për drejtë, më thënë, në dimens. Nuk besoj se bëhen këshu vetë vetiu. Bashkëpunim pa tjetër, në çdo rast janë sekuestruar këto shtëpitë bardhë, ose janë kapur, ka pasur edhe persona që nuk e di punojnë noshe, faturist, elektricist. Duhet me atë logik që ne ndoqim, do më thënë, duhet se zbëm bashkëpunimi me këta punojës shtetit. Po, po, pa tjetër. Jo me letë dhe agentura e policisë, thashe, letë rekrutojnë specialistë fushës edhe të kenë akses të bëjnë kontrolën në për kabinet, gjitha, nuk është nejë punë. Një darëshë, është thjesht shef nga kesën e konsumatorit, kuptohet që është nga kesë shumë e lartë, në bi normale. Sëpse këta mund të bëjnë dhe vetë, ndoshtë të lidhjen e palishme, ndoj njëherë, apo? Po, së diskutohet e mund të arinë edhe... Marjë dhe ata një ekspertë. Qartë me qartë ato mundësit janë pa fundë, po që ideja, do më thënë, letë fillojmë ke elektriku, do më thënë, thjesht edhe mos të atëm tosht tjetën nga pikpame e margjë, nga pikpame e biznesit, filloj kontroli ke konsumë e energjisë elektrike dhe normalisht kryohet bindja. Që këtu ka të qka që nuk shkonë dhe ndërryja policore pasaj le të themi është e motivuar, përveç rrugve që kanë të tjera, një formë aksesi është kjo. E në gjithë që përmendimin tim është që e nëzirë shumë zbuluar, nuk kanë ku të shmangin, në qofë se e shmangin lidhën e palishme këtu, atje kabin vjenë konsumin bëj normalin. Kuptonë, diku edhe në digjeta e pasaj, edhe në kapnin direkt për të këtë marrë. Këtu ka këtë konsum, ta konsumatorët konsumojnë 5, nga hyrja del 7, ku është këtë dyshi që umbet, problemi zgjesëm. Drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, zotëri Nano, ka dhe një urdhër gjatë ditët fundit për të kontroluar edhe ambjendet e mbyllur. Mendon se është e gjitha në funksion të kësaj dhe do të thotë që është shqetësues, se ju tha që ka paka shumë se që janë zbuluar. Sepse i kam paraprirë, u morve që do monitorohet teritori në ambjendet e zbuluar, do fillojnë pëse jo tunelet, po dhe tunelet do më thënë... E të themi bjenë syrë, të më dhe një fshatë, zonë pabanuar, hyrë njerës, të më thëmë, të themi, pa kuptohet që minimalisht, se ne jemi edhe tipa që ekspozohemi kështu, minimalisht vime makinat buka, makinat buka me ja bjenë të varfër që këtu fillon së tonim, hyrën 3-4 veta qytetarë që s'janë të njohër aty, po bashkëpunove me fshatat, janë vëndet vogla, aksesi është shumë i madhë për të rjedhur informacionin,
Do shtë në qytetet të mdhaja dhe levizet e njëzve janë mdhaja dhe le themi një farë modernizmi të qoqërisë dhe indiferenca është të madhe, se është dhe pjesë e zhvillimit kjo, nuk kemi të nëndën se cili, le themi, shefata punë në vetë, plus që ajo pjesa e raportimin të polici ka dhe qikë këshu të rashgjimit keqe nga kaluara, do më thonë që jo, spionë e bashkëmëtora dhe do më thonë nuk karit akomat ka përgjëhet e antikap që qytetarit, le themi, ta ketë për kenari kure njëfton policinë, do më thonë për një po për i palishmëri që i shkave, i duket vetja, do më thonë, e kemi qikë të kompleks në shqiptarë. Të kuptoj, por paka shumë do të thotë që nga kultivimi sipërfaqeve, po e themi të mëdha dhe në terrenet hapur apo edhe malore, tashmë kultivimi i kanabisit po zhvendoset ambientin mbyllur edhe në këto shpërndarje. Në të nëse janë ambiente të mëdha, shkon paka shumë fitimet goxhat të mëdha, domethënë, sepse është ka cikël shumë të shpejtë. Riprodhohet shumë shpejt, po kuptohet nevoja në tregë është e lartë, çmimi është relativisht i lartë, sepse le të themi goditja në një farë mënyrë rrit dhe kërkesën në tregë. Normal ikin sipërfaqet e hapura, ajo që ofrohet ulet, sasia që ofrohet ulet, kërkesa është më e madhe, arritet çmimi. Kjo rrit dhe interesin pasaj që të investimit, domethënë, për tilla aktivitete të palishme kriminale. Pse mund të jenë le të themi të njëjtë trafikantë që ndoshta kanë kultivuar kanabis në ambientet hapura që kultivojnë apo mund të jenë të rekrutuar edhe mund të jenë të njëjtët, nuk besoj se ka asnjë shkencë super të rekrutuar tuaj ose për mendimin tim dhe një ide që praktikisht më lindi nga kjo që pyetja që ju drejtuat, duhet të jenë target e persona që kanë rafur Hollandën në vendet e emigrimit, domethënë që kanë kështu. Ata kanë më shumë njohuri? Po, më normalisht. Kanë njohuri dhe le të themi janë mësuar me atë lloj trafiku dhe ju pëlqen. Kanë dhe eksperiencë. Do dhe ajo eksperiencën e vetë, domethënë, në mënyrën e menaxhimit dhe të rekrutimit. Nuk domethënë në shtëpi barën qytet ha diskutim që nëse mund të shpëtojë. Në përfshatra le të themi është e pamundur, por që edhe në qytet nuk besoj që është kështu pa ndonjë kompromis, domethënë. Të tipit bashkëpunim në nivele të larta të ulta nuk e them dot, domethënë, por që një kështu neglizhencë, domethënë, një moskalim aty në ambient. Jo personalisht, un krijova një ide, po personalisht e qoni si një fenomen shqetësues dhe fakt që policia duhet marri masa thuajset me një hershme, si që ka dhe një urdër drejtori i policisë. Do më thënë kuptimin që drejt kësaj mënyre po do të kultivohet dhe po kultivohet kanabis në vendin tonë. Kjo porosia është shumë e mirë, biles ma dje duhet të kombinohen agenturët, në qytetit Tiranës le themi të shkojnë në Durrës, se ka i kontrol. Në vëzhgim Durrësit, sepse mund të ketë rjedhje informacione, anas jeta së flasë Durrësit, mund të ketë qarkullime të kësaj natyre që le të themi të shmangi mundësine e komunikimit, mundësine njoftimit, ndoshta dhe të një kolegu të vetë që ka ndërkohë mos pas informacion vërsësohet, do më thonë, mundësia e njoftimit, sepse rjedhje informacione është qik fakti që pa, nuk është i kishin shpirt të barit gati, rrezik e dinin orientimin që do dilte nga ministria, do kone vetë, të gjesh personet durë, të bësh kontratën, të bësh ca investime, e kupton? Direkt në bas asaj mbledhjes që bëri ministri për kontrollimet, direkt filloi fenomeni i shpive të barë. Pra kam përshtypjen që i kishin para prej kësaj pune. Kanë informaciona, kanë nuhatja, sepse thash, ata e kanë biznes, për ne e shbërëpëndari kriminale, për ata i qëjnë biznes. Që e shojmë, kjo është në Bushnesh, në Kurbin, po shojmë bimët narkotike, shumë sësi e madhe. E kjo është në Sarandë, sësi e madhe. Që shkët me ndosh, po edhe gjithë këto lampa, gjithë kjo energji, kubikët. Temi relativisht të pangopur, duhet të arrisin normën e vitimit, sëpse, plus që thash kanë merakun e ekspozimit, sëpse fatura shumë të larta direkt, do t'i... Dhe duhet se zbëndin lidhje e jashlishme, le temi. Jo se ata nuk mund të paguajnë me parat që mund të fitojnë. Mendoj se e mbulon, po mund gjenë dhe format tjera në base në grofi me gazet, gjitha lampat i kenë kështu thjesht. Ka format sa të dush, mas edhe me kondicionim që ose shumë. Shë problemi, në më thënë thjesht i lampave, po mbi ndryshime mbi normalet, a bjenë të relativisht të mëdha biznesi, ku hynë e dalin pak njerës, duhet të jenë target për mendimin tim i komunitorat. Ata kanë, janë të mëndshur vetë, po ajtë se mund të themi në i gjithë më. Jo, pa tjetër. Në e rekomendim. Diçka që të bëj me kanabisin, unë duhet pjesë mendimin të ndërë si ekspert, po dhe personal, legalizimi kanabisit mjekësor, ose përqëllime mjekësore.
Çfarë do thoshte në aspektin e, le të themi, kriminalistikës? Okej, në aspektin ekonomik mund të jetë tjetër gjë dhe tjetër diskutim. Nuk ka hyrë aspekti të ekonomisë, po zakonisht gjërat e ndaluara, le të themi, është më mirë të jenë të lejuara. Unë jam pronocuar pro dhe nuk mund të pronocuam jo. Po pse? Por jam pronocuar. Sa tjetër gjërat e ndaluara aty shkohet më shumë? Jo, patjetër. Al Capone kur u bllokua whisky këtë tha, na ka bërë një dhuratë qeveria amerikane, tha që sepse tjetër çmim kishte ashtu kontraband, tjetër çmim ka kështu normalisht. Problemi kjo pori është dhe një jo në fakt, nëse vazhdon fjalia kështu. Problemi jon që kemi ne, a i kemi në gjendje strukturat ta monitorojnë, domethënë që paralel me këtë kanabisin mjekësor të kontroluar, mos na lulëzoj kontrabanda, domethënë sepse ka shumë mundësi që të bëhet një korridor i fuqishëm edhe. Le të themi japim i dorë trafikantëve përsëri, pastaj është një, le të themi, nxjerrje nga kriza e trafikantëve e prodhuesve të kanabisit. Domethënë kjo është alternativa, sepse në parim për sa kohë përdoret për mjekësi edhe po dëgjojmë dhe dim që ka vlera kurative goxha të larta dhe për smundje relativisht smundje cikletshme, domethënë që le të themi epilepsia etj. Domethënë kanë flitet njifet në botë, domethënë që përdoret sikur, po problemi është që krijohet një korridor relativisht i lartë, nuk kemi dhënë eksperienca që i monitorojmë mirë, jemi shumë kështu. Shumë strikt. Duhet një kontroll ose duhen të gjitha kushtet që bëhet diçka. Këto kushte i bie thuash jo, po në parim nuk kam kundër. Kjo është ide. Të kuptoj. Një tjetër zhvillim që ne pasqyruam sot edhe që kishte rëndësi ishte fakti që policia e shtetit do të kalojë në sit listat e pasagjerëve, të avionëve, pra të udhëtimeve dhe të fluturimeve dhe të tregeteve për element të rrezikshëm të kërkuar me president e tjerë e tjerë. Si do duket si iniciativë dhe a mund të bëhet dot, domethënë? Nuk e di çfarë mund të kërkojë diçka e tillë. Në sit në momentin e kalimit, në sit përpara, domethënë lidhje me agjencitë ajrore, se kjo është problemi që duhet të shtrohet. Listën, nuk di kur mundet, por do të kanë lojë në sit listën, emër mbi emër të një kontroll në momentin e natyrshëm, besoj mund të krijonte probleme. Nuk ka si të keqe domethënë që të jenë qytetarët në kontroll, vlen të diskutohet pasaj kjo i takon konstitucionalistëve, domethënë nëse shkel të drejtat e njeriu, domethënë sepse le të themi pa pas asnjë lloj targetit në kontrollosh ti mos se nga do iki, kur unë jam element kriminal, kjo ha diskutim pasaj për aspektin ligjor. Në parim pse kontrollohen elementët kriminal nuk ka asgjë të keqe, prandaj thash domethënë. Nëse do ta vendosin aty direkt në aeroport ose në pikat e kalimit, në fakt një listë personash të dyshuar ka dhe sot unë kur jam kthyer nga Italia, rrezik kisha një gjeshmëri me ndonjë emër kështu para shumë viteve, është po. Domethënë filluan problemet kështu, pastaj u mor vesh, isha oficer bilasatër në punë. Këto listat e personave të dyshuar janë dhe do të jenë tërkohën. Mendoj që thash gjithmonë kontrolli paraprak ha diskutim në aspektin ligjor, kurse këto kontrollet e menjëhershme në gjykimin tim ka nevojë për kështu për automatizim të tipit personat e skeduar i ke me gjurmë gishtash me të gjitha, mjafton që dokumentit ketë të dhënat e detektueshme atje të gjurmës gishtit e gjitha, si që nevojë gjithë botën, bam, në s'ka nevojë, ndrove emrin, automatizimi, pra këthejemi gjithmonë, teknologjia i shërben shmangë shumë. Sepse ti mund të kesh ndryuar emrin, ke bërë një vepër, ta them, në X shtet, nga Artaneve, Artura në një emër tjetër, dhe në atë moment, domethënë, thjesht me atë pasaportën. Por problemi është që të themi duhet të ketë lehtësim elektronik, domethënë, të dhënave biometrike, jo vetëm personit, gjurmës gishtë, domethënë, le të themi që duhen servera shumë të fuqishëm. Shmanget. Tek e fundit, 1 milion e gjysmë banorë jemi se nuk kemi zemra e krimit në botë, po e përshkrutojmë qik vetën shumë dhe ne vetë, do më të. Kështu, po e hedhemi qik, të themi më shumë kusura vete se që kemi. Nuk kemi ajka e krimit. Kapet i banë me 30-20 veta janë, nuk themi që s'ka nezë shqiptarët, janë 3-4 shqiptarët, dhe vu medet, kapet banda shqiptarët dhe ndërkuptarët, do më thonë. Po, kjo është një mini racizm, për mendimin tim. Të kuptoj. Shumë shkurt dua një mendim të fundit për ngjarjen e Shkodrës. Hakmarrja apo gjakmarrja, të paktën në zonat e veriut, për fatkeq vjen të marrësirësh jetë njerëzish. Rasti i Lezhës ishte më i rënd se ishte një adoleshent që mori hakun e tatit, po edhe ajo e mbrëmjes së djeshme. Nuk e di si mund ky fenomen përveç asaj pjesës
Ka shumë faktor, por kjo do ndëryre shumë të fëqishme. Shumë të fëqishme. Ja zakonisht të fëqishme. Ka shumë faktor, sepse edhe ai fëmija, domethënë, fëmija i përvashkisë sot është kriminal, domethënë. Po, po. Le të themi ai s'ditë do të na po e marr kështu hipotetike, ai s'ditë do të na bën një debat pa të bënë ti si e zoti s'morë gjakun e babait. Atëherë atë ajo psikologjia shqiptare, plus që në vetvete është kod nderi, domethënë, që unë rivendosa nderin e vend. Aty ka vënë për diskutuar masa dhe për masat që u morën nga gjykata, sepse nuk kishin masat e dhura dhe normal fillon revolta pastaj, nëse tjetër. Por është një fenomen shumë i thellësh për hir të vërtetës. Kështu që u bashkohen shumë elemente. Para minimalisht për mendimin tim, ndryrja do të jetë tipit që kush ngujon brenda të, domethënë, e ngujon tjetrin për shkak gjakut, të bëhen të ketë ndryrje ligjore, domethënë, që nëse tjetrin e mbyll në shtëpinë të themi për shkak gjakmarrjes, të reagohet ndaj personave që pritet që të marrin gjakun. Çmanget kjo një letjet, ajo të fillojnë qytetarët të dalin lirshëm. Pastaj step by step, po që do ndryrje shumë të fuqishme, le të themi po e bëjmë kështu si moral, do ndryrje edukative, duhet punojnë shumë plane. Nuk është vetëm në planin policor, domun, nuk është se. Jo, patjetër. Të kuptoj. Në policia. Mirë, zotë Gjyve, faleminderit. Ishte e kënaqësi që bisedon sot. Mirë, ftesën. Shkutemi një hapësirë publicitare, vizitoni faqen e zyrtarit në internet shqiptare.com, jeni me gjitha zhvillimet kryesore deri në këto momente.